Më 13 janar të 1963 u dha premjera parë shfaqjes Halili dhe Hajria në skenën e baletit shqiptar në Tiran. Interpretuësit e parë në rolet e këtyre personajëve ishin Gjemil Simigi dhe Ganimete Vendresha. 17 vjetë me vonë kjo shfaqje u dha dhe në Kosovë nga trupa teatrit komtartë baletit. Kështu e kujton sot atë interpretim Nikqi të cilit ju besua roli Halilit sot jam më sa vite jam krenar që po ta ndërin ta luj një rol të tillë të të një të një ta çojmë ashtu një të një desidentit por sa ishte vështirë që një histori e tillë gërshëtuar me dhimbje e krenari të luhet në skenë? ka qenë pak më ndryshe për arsye se ka qenë një vepër e jashtëzakonshme ka qenë më mundimshme ka qenë e, e, e gjatë shumë Baleti komtar këtë histori deshi të shfaqë dhe jashtë kufi dhe shqiptar, por undalua nga pushteti atë Dishonim Dishoni nga keni me atë shfaqë në festival në baletit në Ljublan, kështu që autoritetet atë nuk në lejun për shkak. Alili dhe Hajria është një drame shkruar nga Koljakova, e botuar në vitin 1929. Ajo pasqyron trimërinë e luftëtarëve të malësisë së madhe ndaj pushtuesit turq. Lidhur me këtë ngjarje, është ndërtuar edhe historia kur Hajria, e tratuar nga burri që me urdhër të turqëve ja vret vëllëzrit të saj, vendos ta vret bashkëshortin sikurse edhe vet djalin e saj në mënyrë që mos të lë trashëgimtar të, të tradhtisë.